nga mora fjalë që unë kisha zgjedhur, unë në tonë apo them me hodha shash inshallah shkurta këtu. E kam ta thrasta këndoj se nuk e mbajnë dot supet e mia një këngë që ka aq shumë emocione. Shpirti im se mande dot. Dhe unë thash mos e shkurta këtu. Domethënë ti pretendoj që shkurta kishte në publik. Unë absolutisht nuk dija gjithë, kisha as informacion, vetëm thash. E kuptoj. Po ti dhe ajo ishte në radhën e parë dhe besoj që ishte gjëja më e bukur e koncertit domethënë. Fantastike. Pra ajo u ngrit atë moment edhe kënduat së bashku. E kemi kënduar aty, e kemi kënduar me gjithë sallën, domethënë ishte një emocion. Për mua ishte emocion i fortë.